Reshjet masive të shiu dhe stuhit godasin Shqipërin për mbytje në Tiran, Durës dhe Shkodër. Era ka rëzuar PM-ë, disa zona pa energji elektrike. Kreu i prokurorisë posaçme Altin Dumani takon dimë sekretarin amerikan. Shëvari konfirmon mbështetjen për SPAK dhe reformën në drejtësi. Policia heton të shkuarën e personit që mbeti i plagosur në Bathore dhe vëllai të tij. Nuk ka ende të dhëna për autorët e atentatit ndaj 46 vjeçarit. Aurel Thëllimi ishte protagonisti i mbrëmjes së radhës në spektaklin Këngëmoj. Në skenë u ngjitën edhe shumë nga miqtë e tij artist. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shqipëria është përfshirë sot nga rreshje masive të shiut dhe stuhit të fuqishme që kanë shkaktuar probleme në disa qytete. Shumë rrugë në Tiranë, Durrës dhe Shkodër janë mbuluar nga uji. Era ka rrëzuar edhe disa pemë, ndërsa disa zona kanë mbetur pa drita. Stuhit e forta të shiut që kanë përfshirë këtë të premte Shqipërin kanë shkaktuar përmbytje në disa qytete. Në Tiranë, shumë rrugë janë përmbytur nga uji duke vështirësuar qërkullimin automjeteve dhe rënduar më shumë trafikun. Era e fortë ka sjellë edhe ndërprerje të energjisë elektrike, ndërkohë që lumi lana rrezikon të dalë nga shtrati. Kryebashkiaku Erjon Velia ju bëri apel qytetarve që të minimizojnë lëvizjet pas stuhisë së shiut, ndërsa siguron se ekipet e bashkisë janë në terren për çdo emergjencë. Si pasojë stuhisë, një efektiv polici është plagosur nga shkëputja e një objekti në zonën e pallatit Meshigjeta. Edhe në Durrës, për shkak të intensitetit të lartë të rreshjeve, shumë rrugë u bën të pakalueshme, duke bërë që uji të kalojë nivelin e trotuareve. Fundjava pritet të sillë përmirësim të kushteve atmosferike, ndërkohë nga ana e kapitenerisë së portit është njoftuar pezullimi i daljes në det të hapur të mjeteve të vogla lundruese dhe ato që funksionojnë për qëllime turistike për shkak të sigurisë. Në Shkodër, stuhia rrezoi pemët duke dëmtuar disa automjete të parkuara. Sipas meteorologëve, rreshjet masive përbëjnë një kohë të kuq pasi do të ketë përmbytje të mëdha për shkak të stuhisë Kiara, e cila ka prekur të gjithë Europën. Përgjegjësimi i kushteve atmosferike ka detyruar autoritetet portuale në Vlorë të pezullojnë lundrimin e mjeteve të vogla dhe anijeve të peshkimit. Sipas njoftimit nga kapiteneria, anijet e transportit ndërkombëtar detar do të vazhdojnë të operojnë normalisht sipas destinacioneve. Ndërkohë janë njoftuar drejtuesit e anijeve të peshkimit dhe mjeteve të vogla për marrjen e masave në vendin ku janë ankoruar, pasi dallgët parashikohet të arrijnë lartësinë deri në 3 metra. Emigrantët shqiptar kanë fare pak shanse të votojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Vota e diasporës është një çështje që nuk po gjen zgjidhje, edhe pse gjykata kushtetuese ka vendosur një vit më parë për zbatimin e saj. Votimi i diasporës nga aty ku jeton rrezikon të mos bëhet as për parlamentaret e 2025-s. Paralajmërimi Ilirian Celibashit, komisioneri të zgjedhjeve, vjen si përgjigje ndaj kuvendit që po zvarrit zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese që e detyron ta mundësojë atë. Nëse kuvendi i Shqipërisë te asaj se si do ta bëjë plotësimin ligjor, në kuptim të përmbajtjes, nuk e përmbush të detyrim, nuk do të ketë votim nga jashtë në 2025-s. Në vendimin e dhjetorit të një viti më parë, gjykata kushtetuese arriti në përfundimin se për shkak të boshllokut ligjor, e drejta kushtetuese e diasporës për të shprehur vullnetin politik nga aty ku jeton është e pazbatueshme në praktik dhe mbetet iluzive. Ajo urdhëroi kuvendin që brenda një viti, deri në janarin e 2024-s, të përgatisë gjithë bazën e nevojshme ligjore. Tre muaj nga skadimi i këtij afati, Komisioni Përgjegjës AI për reformën zgjedhore vazhdon të mos mblidhet dhe gjasa është që mos të ndodhë. Kuvendi nuk i njeh të drejtë kushtetuese shumicës së deputetëve demokrat për të përfaqësuar në zgjedhore me Oert Bylykbashin. Partia Socialiste, edhe pse njeh si bashkëkryetarin Keled Alibeajin, përsëri zgjedhore nuk e mbledh. Përballë kësaj situate, Ilirian Celibashi thotë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk ka asnjë përgjegjësi nëse vota diasporës dështon për herë të dytë pas parlamentareve të 2021-shit. Si do të hartojmë aktin ligjor kur
kemi vendim të një autoriteti, si kurse gjukata kushtetuse, ku thot që ti nuk e ligj, atëherë mbi ç'ligj do t'i nxjerrësh aktet në ligjore. Kjo është një përgjegjësi tërësisht partive politike dhe në mënyrë institucionale kuvendit të Shqipërisë. Vota e diasporës nuk ishte kërkesa e vetme në adresë të politikës. Vendimi për Hercin, edhe ky, ishte fuqizuar nga gjykata kushtetuese, dhe ai nëse votimi elektronik do të shtrihet ose jo në të 12 qarqet, janë dy nga çështjet për të cilat Ilirian Celibashi kërkon që të ketë një vendimarrje të shpejtë në kohë. Rezistenca opozitës në kuvend, sipas ish-kryeministrit Berisha, nuk do të ndalet. Ai foli për provokime nga ana e majorancës, urdhëroi edhe futjen e personave të armatosur në sallën e parlamentit. Pas dhunës në sallën e kuvendit, ish-kryeministri Sali Berisha ka dalë në mbrojtje të protestës së deputetëve opozitar, duke akuzuar kryeministrin Rama si dirigjent të skenave të turpshme dhe qëndrimeve ndaj parlamentit. Edi Rama urdhëronte me tavlën ballën deputet të tij që të vërsuleshin kundër deputetëve të opozitës në protest. Edi Rama me lindën e tij në parlament kishte futur në sallën e parlamentit në kundërshtim absolut me ligjet njerëz të armatosur. Berisha ka deklaruar më tej se betejë e nisur nuk ka kthim pas deri në rikthimin e plot të të drejtave kushtetuese të opozitës. Edi Rama ndërmori aktet kundër Sali Berishës pikrisht kur e kuptoi se s'mund kontrolloj më opozitën, e kuptoi se Partia Demokratike sot në këmbë është e vendosur të përmbys regjimin e ti. Edi Rama ka ecë i sigurt sepse ka patur në kontrol opozitën shqiptare. A e pa, se ky kontrol dhe pasojat e përçarjes ti morën fund. Duke paralajmëruar Edi Ramën se do të përballet me një gjyq politik, ish-kryeministri Berisha ka shtuar se demokratët janë në këmbë për të ruajtur identitetin e tyre. Kryeministri Edi Rama ka nisur turin e inspektimeve dhe takimeve në të gjithë vendin, dalesa e parë është në qarkun e Fierit, në Lushnja i pa nga afër punimet për ndërtimin e UNAZ-s Vath Koreshi, një nga segmentet kryesore rrugore të qytetit. Më pas kreu qeverisë ishte në një tjetër inspektim në rrugën që lidh dy bashkit, Fierin dhe Mallakastrën me Lumin e Vlorës. Sipas Ramës, ky segment do të hap një front të ri të zhvillimit të turizmit. I shoqëruar edhe nga drejtuesi politik i qarkut Fier Tauland Balla, kryeministri pa nga afër dhe edhe curinë e punimeve në rrugën turistike drejt parkut kombëtar arkeologjik të Bylisit. Tek pjesë proj do të bëhet akoma pastrimi i sajve dhe skarpatet me gjelbërim. Kreu i SPAK Altin Dumani ndodhet për një vizitë zyrtare në SBA, ku është takuar me ndihmës sekretarin amerikan të shtetit Jim O'Brien dhe zëvendës ndihmës sekretaren për çështjet europiane Yuri Kim. Pas takimit, O'Brien ka dhënë detaje mbi atë se çfarë është folur në takim, duke theksuar se SBA mbështet reformën në drejtësi. I kënaqur që takova shefin e SPAK-ut Altin Dumani, është mbresë së lënës se të shohësh reformën në drejtësi që jep rezultate reale për popullin shqiptar, duke treguar me veprime se askush nuk është mbi ligji. SBA do të vazhdoj të mbështes fuqishëm reformën në drejtësi, e cila është thelbësore për të ardhmen e Shqipërisë në BE, ka shkruar zyrtari amerikan në rrjetet sociale. Dhëndri ish-kryeministri Sali Berisha ja marrë bërë malltezin nga qelia i është drejtuar apelit të posaçëm ku ka kërkuar që t'i lirohen pronat e sekuestruara. Ishin avokatet e tij që dorëzuan ankimimin në apel ku kërkuan të rrëzojnë vendimin e shkallës së parë që më herët sekuestroi 25 pasuri të Argita dhe ja marrë bërë malltezit. Në mesin e pasurive ka apartamente, një vilë, aksione në disa biznese, llogari bankare e të tjerë. Sipas palës mbrojtëse, pasuritë janë vendosur me burime të lishme, ndërsa SPAK dyshon se disa prej tyre janë vendosur nga skemat korruptive të privatizimit të kompleksit Partizani. Malltezi ndodhet në qeli akuzuar për korrupsion dhe pastrim parash.
Policia nuk ka mundur të gjej asnjë gjurmë të dy autorëve që plagosën në Bathore 46-vjeçarin Agim Hida. Ky i fundit ka dhënë dëshmin para hetuesve, ndërsa janë pyetur personat që ishin dëshmitar në vendin e ngjarjes. Sa i takon motiveve, po hetohet e shkuara e të plagosurit, por edhe e vëllait të tij. Zbulohen detajet të reja për atentatin e të hëntes në zonën e Bathores ku mbeti i plagosur Agim Hida. Burime bëjnë me dije se një nga pistat kryesore ku janë përqendruar hetimet është e shkuara kriminale vëllait të Shënjestrës. Flamur Hida, vëllai i plagosurit në vitin 2009, ka vrar një shtetas italian yzberisht. Megjithatë, pista e hetimeve përveç vrasjes është edhe e shkuara e tij pasi njihet si person problematik. Agim Hida është marrë në pyetje nga hetuesi dhe në dëshmin e tij ka thënë se nga errësira nuk ka arritur dot që të identifikojë autorët. Ai është pyetur edhe për konflikte të mundshme që mund të ketë patur kohët e fundit me persona të tjerë. Në vendin e ngjarjes janë gjetur tre gëzhoja. Hida ka marrë dy plumba në këmbë dhe ndodhet jashtë rrezikut në spitalin e traumës. 46-vjeçari ka qenë ulur në një lokal ku pranë tij një prej autorëve që lëvizin me motorë që lloj me armë nga një distancë afërt, duke e lënë të plagosur. Mësohet se në atentat kanë marrë pjesë dy persona. Gjithashtu në polici janë shoqëruar edhe dëshmitar okular dhe persona që mund të kenë dijenë mbi ngjarjen. Policia ka arrestuar këtë të premte 44-vjeçarin Armand Lala, pronari një qeni pitbull që ditën e djeshme sulmoi në rrugë një të moshuar 84-vjeçar. Mbi të rëndon vepra penale braktisjes së kafshës së shoqërimit. Ndërkohë, moshuari vijon të jetë nën kujdesin e mjekëve. Fatmirësisht, ai është jashtë rrezikut për jetën. Mjekët thanë se ai ka marrë plak të shumta në kokë, duar e pjesë të tjera të trupit. Ky nuk është rasti i parë kur një qen pitbull lëshohet rrugëve pas një kujdese mas mbrojtëse, duke sulmuar qytetare, duke ju rrezikuar edhe jetën. Albin Kurti mbrojti përpara deputetëve të Kosovës marrëveshjen e propozuar nga Bashkimi Evropian, megjithse u treguai rezervuar në dhënien e detajeve, kryeministri siguroi se drafti i asociacionit nuk dëmton sovranitetin e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka raportuar në kuvent për dialogun me Serbinë dhe draftin e asociacionit të propozuar nga Bashkimi Evropian. Sipas kreut të qeverisë, drafti bën të qartë se bashkëtesa do të garantohet brenda Republikës së Kosovës. E para, drafti në vlerësimin tim politik e ndërpret trashëgimin mos njohësit Republikës Kosovës që ishte qimentuar në marveshët e vitit 2013-2015, pra në gjykimin tim politik, drafti ka një qartësi sa i përket njohjes Republikës Kosovës. Si një shtet i pavarur, në të cilin serbët do t'jetojnë në përputhje me aspiratat multietnike të kushtetutës dhe pa qëllim tjetër dëmtues, minues për Republikën në njohje të shtetit sovran dhe të integritetit ton territorial. Kurti tha se çdo ndryshim në statutin e asociacionit do të bëhet pasi gjykata kushtetuese të ketë thënë fjalën e saj. Kryeministri përsëriti se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nuk ishte i gatshëm të nënshkruante marrëveshjen. Presidenti i Serbisë e para ka refuzuar që të bëjë çfarë do nënshkrimi dhe e dyta ka kërkuar që për çfarë do dakordimi të dërgoj një letër shtes rezerv ansore në të cilën a i shprehet e kjo pranohet nga nërmjecit për e cila pranohet nga nërmjecit për mos pranimin e pavarësisë Kosovës asnjëherë. Albin Kurti u shpreh se nuk mund të jap më shumë informacion pasi ndërkombëtarët i kanë kërkuar konfidencialitetin në lidhje me propozimin evropian. Spektakli më i madh i muzikës Këngëmoj vazhdon të dhurojë emocione. Mbrëmja e radhës i është dedikuar këngëtarit Aurel Thëllimi, të cilit janë bashkuar në skenë edhe shumë nga miqtë e tij artist. Në ritmet e muzikës së zgjedhur të gjitha trevave të Shqipërisë, u mbyll edhe nata e katërt e spektaklit Këngëmoj. Mbrëmje e cila ju dedikua artistit Aurel Thëllimi dhe karrierës së tij artistike. Ky është një emocion shumë e veçantë sepse unë dua të depërtoj në mënyrën më të duhur dhe artistikisht jem të trokas në çdo derë të shqiptarëve sepse në fund të fundit ky është qëllimi i çdo artisti, të bëj për vete çdo lloj njeri dhe të jap disa momente të bukura në këtë ditë që po jetojmë.
nëse këngëmoj, ju bashkuan edhe katër miqtë Aurelit, që duket se jo vetëm e pritën me kënaqësi ftesën, por ndajnë edhe kujtime të shumta së bashku. Sonte në këngëmoj, ndryshe nga herë të tjera, ndihem si në shpinë e vllajit tim, në shpinë e Aurelit. Me që këtu po flasim për natën e tij, që ka natën e tij, recitalin e tij, atëherë mund të them që me plot gojë që Aureli është nga të pakët artistë që është artist 24 karat. Me Aurelin ka vetëm shakara dhe të qeshura. Kështu që ka shumë kujtime, shumë gjëra të bukura, ose më sa ka vetëm gjëra të bukura. Nuk jemi zënë ndonjëherë tash që po e mendoj. Shumë kujtime të bukura. Aurel Thellimi prej vitesh është pjesë e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, ndaj dhe në këngëmoj nuk mund të mungon te baritoni Armando Lika. Është emocion pak sa i veçantë, sepse duke e njohur Aurelin që gjithmonë organizon dhe gëzon për tjerët, sonte jemi mbledhur të gëzojmë edhe ta mbështesim atë karrierën e tij të shkëlqyer, duke njohur tek ai artistin shumë dimensionalësh. Me misionin e ti për të sjellë muzikën më të mirë të kënduar live, ky produksion vjen çdo të enjte në orën 21 vetëm në ekranin e Vision Plus. Ndërsa për të gjithë ata që nuk mundën ta ndiqni spektaklin Këngëmoj dhe Natën e Aurel Thellimit, do të kenë mundësi ta shohin të premte në orën 23 dhe të shtunën në orën 17. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.